Presidenca franceze e cilësoi një fitore për Francën zgjedhjen e Christine Lagarde në postin e drejtore së Fondit Monetar Ndërkombëtar. Ashtu siç pritej, ministrja franceze 55-vjeçare e financave u emërua në këtë post nga bordi organizatës ndërkombëtare. Një tjetër fitore ishte fakti se Lagarde bëhet gruaja e parë që drejton një institucion si FMN. Lagarde zëvendëson kështu një tjetër francez, Dominique Strauss-Kahn, që u detyrua të jepte dorëheqjen pas akuzave për tentativë përdhunimi të një shërbyeseje hoteli në New York. Mbajtja e postit më të lartë të FMN-s nga një shtetas europian shkaktoi debate nga disa vende në zhvillim, por shumica e shteteve që kontrollojnë FMN-n mbështetën kandidaturën e Lagarde. Zgjidhja e saj u bë e sigurt vetëm kur administrata Obama shprehu mbështetjen përmes sekretarit të thesarit Timothy Geithner. Pasi disa orë më pas erdhi emërimi nga Këshilli Ekzekutiv. Drejtuesja e re e FMN-s u mbështet edhe nga Europa, Kina dhe Rusia. Lagarde do të marrë detyrën në një moment të vështirë me krizat e borxheve në Europë dhe me vendet në zhvillim që kërkojnë pjesëmarrje më të madhe brenda FMN-s. Të jem në krye të FMN-s është nderë dhe gëzim, e komentoi Lagarde emërimin në detyrën e re që do ta marrë më pesë korrik.